Profesor, përballë kemi një kundërshtar të fortë Laçit, si e shikoni këtë sfidë? Vlerësoj maksimalisht Laçin si kundërshtar, qoftë për ecurinë që ka tash, qoftë për përbërjen e skuadrës, qoftë për mënyrën se si është shpreh këto ndeshje, qoftë për pikët që ka marrë. Por mu më intereson skuadra jonë, e cila për mendimin tim dha një farë shkëndije në Durrës, pavarësisht se nuk u morë 3 pikë. U mundu me lojë futboll në të dy aspektet, qoftë mbrojtës, qoftë sulmues. Do të jetë një ndeshje shumë e luftuar me ndërmjet dy skuadra. Sipërfaqe të gjendjes së skuadrës, mungesa e trajtimit të dëmtuar. Kemi mungesën e Ibrahimit, i cili është i pezullum me kartona. Pjesa tjetër e skuadrës është normale. Shëndan gjithmonë të parë, por nuk arritin të finalizonin në rezultat. Çfarë duhet bëni më tepër? Finalizimi rezultat nuk varet vetëm nga sulmuesit, varet edhe nga pjesa tjetër e skuadrës dhe nga mesfushorët. Kështu që mendoj që duhet këmbgulje më e madhe për të në zonën e kundërshtarit dhe prezenca në zonën e kundërshtarit duhet të jetë më e madhe. Profesor, Laçi është një ekip që është quhet për lojë të ashpra, do t'i përgjigjet kuksi me të njëjtën monedë apo keni një strategji tjetër? Dgjoj, nuk është Laçi nuk është skuadër që luan në ashpër, luan fort futboll. Këtë mund ta themi. Por edhe unë kërkoj që skuadra ime mos luaj vetëm me topin në këmbë, por të luaj edhe kur topin e ka kundërshtari. Pra, kush del i pari ke topi, për mendimin tim fiton duelet edhe skuadra përpara. Deri ku mund të arrij Kuksi këtë sezon? Ai ka kapacitete për të kapur vendet e para? Ne do të mundohemi, thamë deri në fund, që do të mundohemi deri në ndeshje pas ndeshje. Por rezultati pozitiv i një ndeshje në nëjë prioritet për të vazhduar për ndeshjen e ardhshme. Kështu që skuadra ka kapacitet, do ndryshim mentaliteti. Duke ditur vështirësinë e kësaj sfide, është Kuksi i kënaqur edhe me një pikë apo kërkoni vetëm fitore? Unë nuk mund ta them, sepse edhe në Durrës ne nuk shkum për të marrë barazimin. Pavarësisht se kështu erdhi loja, në fund lojës biles 10 minuta të fundit u hap loja në mënyrë të tillë që të dyja skuadrat mund ta merrnin fitoren, qoftë edhe 5 minuta të fundit mës barazimit ton. Gjë që nuk ndodhi. Por nuk mund të themi që ne kishim shku për barazim, kështu që edhe këtë ndeshje barazimi do të jetë në favor të skuadrave tjera. Kuksi ka krijuar një fizionomi loje me Ibrahimin si numër 10, që është një tash shumë e rëndësishme. A ju prish planet mungesa e tij? E para punës se ka marrë dhunë, Ibrahimi s'ka lujt numër 10. E ka numërin 10 e ka në shpinë, por nuk ka lujt 10, ka lujt sulmues, kështu që ne kemi përdorë si sulmues, aftësit i ka për të shprej aty, kështu që në përgjithësi për mua numri 10 është një lojtar i cili del në zotërimin e topit, kur skuadra ka topin në zotërim, kështu që çdo lojtar që është ka topin në zotërim është organizatori i skuadrës. Faleminderit, sukses.